Të premten kryeministri Zaev pritet i dorëzojë në kuvend propozimet për ministra të ri. Emrat mbeten anonim. Nga qeveria nuk tregojnë nëse në mesin e tyre ka edhe zëvendës ministra, por shtojnë se pas propozimeve të kryeministrit në ligjvënës, emrat do të bëhen të ditur për opinionin. Deri në momentin e dorëzimit zyrtar të emrave nga ana e kryeministrit në kuvend, nuk mund të themi nëse ka edhe zëvendës ministra për shkak se kryetari i qeverisë akoma është në konsultime me krerët e partive politike, të cilët janë pjesë e shumicës qeveritare, deklaroi Muhammed Hoxha, zëdhënësi i qeverisë. Kësisoi partnerët e koalicionit qeveritar po zhvillojnë konsultimet e fundit pak ditë para rikonstruimit të qeverisë. Kryeministri Zoran Zaev ka takuar sot kreun e alternativës Afrim Gashin dhe atë të PDSH-s Mendu Thaçin. Në mesin e emrave të cilët do të përfshihen nga rikonstruimi, janë emri i ministrit të ekologjisë Sadullah Duraku, i cili do të emrohet në ministrinë e re për sistem politik. Në vendin e tij do të vijë Nasser Nuredini. Në këto propozime, nga BDI thonë se kanë mbyllur kapitullin e rikonstruimit të ministrave. Alternativa e Afrim Gashit akoma nuk ka emër për ministrin të kulturës, ndërsa jo zyrtarisht mësohet se janë kundërshtuar ndërimin e resorit të ministrisë së pushtetit lokal. Nga partia e Gashit, thonë se deri të premten do të mësohet emri për ministër kulture. Pushteti lokal mbetet në lojë dhe si propozim që t'i jepet Partisë Liberal Demokrate me të cilën jo zyrtarisht mund të udhëheq Zoran Shapuriq, ndërsa Ministria Pararesor për Përmirësimin e Klimës për Bizneset e Brendshme pritet t'i kalojë njerëz nga Partitë Rome. Kohë më parë vetë kreu i RDK-s kishte përgënjeshtruar informacionet për këmbim të pushtetit lokal, duke theksuar se subjekti i tij nuk është përfshirë në negociatat e rikonstruimit. Nga radhët e LSDM-s, ministri i ri pritet në bujqësi, ndërsa mësohet edhe për ministrin e transportit dhe lidhjeve, Goran Sugarevskin, dhe një minister paresor. Qeveria e re pritet të votohet në fillim të javës ardhshme.